Vdekja e mishlynketës kam betur e veshur nga mistere. Ishte aksident apo atentat? As kush guxoj të fliste? As shoferi ti? Të vërtet me mbuloj heshtja. Haresa do vion të pas këtaj. Mishlynketa është personazhi më popullor, figura më interesante e viteve të luftës dytë botërore. Bëmat e ti kishin marrë për masat e legendës. Jetoi 41 vite. Kaq mbeti në kujtes të njerëzve. Shtat lart, si një lis, elegant dhe me besim në vete. E filloi jetën si një lodër, si një shaka të bukur dhe e mbylli tragjikisht. Shkëlqeu në rinin e tij, në frontin e luftës mes rreshtave partizane. Mandej me atentatet e bujshme, fillimisht u vlerësua, u dekorua, u punësua, pasaj erdhi rada e ndëshkimit, edhe për Baltia nuk vonoi. Ishte i vetmi hero kombëtar i luftës së përgjatshme partizane. Një hero për cilin s'pati vend në varrezat e dëshmorëve. Vetëm Berhoxha kishte kundërshtuar një gjë të tillë, sepse sipas tij nuk ishte vrarë në luftë. Në këto rrethana i bën vend buzëruge në afërsitë Tufinës. Me sa duket, heroi duhet të vdesin që të jetojë në kujtesën e popullit, kështu ndodhi me Lymketën. Gjëra të tilla në Shqipëri s'numërohen me gishta, ato kanë marrë për masat e fenomenit. Gjithsesi, ndjen dhimbje për një jetë të prerë në mes nga pabesi e shokëve të dikurshëm të luftës, nga ata që hartonin lista spastrimesh rreth fronit të pushtetit. Skulptori Besim Topaku realizoi një shtatore në nderim të heroit, 2 vjet pasi ishte ndarë nga jeta. Në kolonën tjetër të ekspozitës, për krasaj, ishte vendosur skulptura e Enver Hoxhës, të cilën e kishte realizuar Odise Paskali. Statujat kishin të njëjtën lartësi, 2.2 metra, e Mishlynketës dhe ajo Enverit. Hy fundit ishte i veshur me uniformë partizane, atë që kishte pasur në konferencën e Labinotit. Shkoi komisioni i vlerësimit artistik, i cili e çmoi shumë skulpturën. Përveç komisionit në fjalë, punimet në ekspozitë vlerësoheshin edhe nga një tjetër komision, nga ai politik. Zakonisht këtë e bënte një dhëheq si lart i shtetit dhe në rastin konkret shkoi Bekir Balluku, i cili atko ishte ministri i mbrojtjes dhe antar i biros politike. Bekir i shprehu mendimin e tij. Të dy statujat janë realizuar bukur, por komandanti i luftës ka qenë vetëm një, Enver Hoxha, dhe ne nuk duam që populli të ngatrohet për këtë. Prandaj statuja e Lymit duhet të pritet si bust që të mund të ekspozohet këtu. Më vonë dihet se ç'ndodhi, e morën dhe e flakën diku. Ky ishte fati i statujës, i ngjashëm me atë heroi. Po kush ishte Mishlynketa dhe cilat ishin rrethanat e aksidentit të pretenduar? Tata, kështu e thërrisnin moshatarët e tij, u arsimua në shkollën teknike Hari Fuqës dhe në pas të gjimnazin e Tiranës. Pseudonimin e luftës e kishte Drapri. Ka kryer më shumë se 60 atentate të suksesshme ndaj fashistëve dhe bashkëpunëtorëve tyre, ndërsa mendohet se ka vrarë rreth 300 ushtarë armik në frontin e luftës. Ishte 17 vjeçar kur provoi suksesin e parë. U fut në kuesturën italiane dhe grabiti armën e rojes së këtij institucioni, e më pas ja bëri dhurat Bad Mishlymit. Tata ishte Miki Vojokushi, komandanti i parë të njësiteve të Tiranës, Bekir Balluku të Gogonushit, kreu të qarkut të Tiranës. I pëlqente të vishej me xhaket të zezë. Vendosi të ndihmonte shokët të ratiseshit nga burgu 302. Ishin 26 komunistë të prangosur. Këta të fundit hapën një tunel të nëndëdheshëm nga brenda qelive, 14 metra i gjatë, por dalja ishte ndryshuar dhe binte në sy të italianëve. U caktua Mishlynketa dhe Adnan Qatipi të prisnin telat e dritave në afërsit centrali, vetëm pak metra larë burgu. Drita të ndërprem pikërisht në momentin që 26 të dënuarit po ratiseshin nëpërmjet tunelit në ndeshë. Në shtatorin e vitit 1923, Mishlynketa transferohet në qetën partizane Dajti, pasi italianët kishin foton e tij dhe e kërkonin kudo. Por tashmë kishin hyrë gjermanët. Në drejtimin e tij u krye aksioni në fshatin Skuterë të Tiranës, ndodheshin depot e armative. Tashmë të braktisura nga italianët e kapituluar, disa orë përpara një autokolon gjermane kishte mbritur në Elbasan pa rezistencë, dhe për këtë ata nuk kishin marrë asnjë informacion. Në mëngjesherët, gjermanët kishin nisur nga Elbasani një pararoj me forca speciale për në Tiranë. Kjo pararoj përbëhej nga 2 motocikleta me mitrolozë, dhe me shtyre një vetur, si dhe një kamion me ushtarë. Njësit i guerilu njoftua, pikërisht kur autokolona afrohet, Lymi i del përpara dhe i përshnet bashkë me shokët e tij. Njëkohësisht ua bën me dorë të ndaloj. Në moment asnjë nga gjermanët nuk reagoi, pasi nuk dini se me kë kishin të bënë. Që nga Elbasani, gjermanët ishin takuar me forcat nacionaliste, të cilat u kishin thënë se do t'i prisnin ata edhe në hyrje të Tiranës. Nga makina doli një kapiten, i cili e pyeti Lymin nëse ishte nacionalist apo jo. Lymi i aprovoi duke tundur kokën.
që lafët me shqipojnë e zezë ja hoqen dushimin kapitenit Gjerman. Yslymketa hypi në vetur me kapitenin për t'i treguar rrugën, kurse shokët e tij hipën në kamion me ushtarët e tjerë Gjerman, sigurisht që si drejtojnë në Tiranë, përkundrazi. E futi pararojnë Gjermane në fshatin Skuter, e kish magazinat italiane ku ishte fshehur pjesa tjetër e qetës. Në postoblok kishin lënë roje, me kylafin e bardhë. Sa po pararoja hyri në sheshin e magazinave, që ta filloi të qilloi nga të katranët dhe Gjermanët nuk patën asnjë mundësi për të reaguar. Sa po arrit në afër magazinave, Lymi kishte vënë pistolet në kokë kapitenit Gjerman dhe në të njëjtën kohë shokët e tij po përleshëshin në kamion me ushtarët e tjerë. Ushtarët Gjerman së bashku me kapitenin u dorëzuan pa kushte. Kapiteni Gjerman Hermann Frank në ditarin e tij ka përshkruar luftën në Arbanës. Një djalosh na ka hapitur për trimërinë që tregoi. Ishte një mitrolos të rënduar dhe na u afrua aq shumë sa u çuditëm. Disa prej ushtarëve tanë mbetët në vrarë, më pas ai u tërhoq. Po aq shpejt dhe na sulmoi përsëri duke na detyruar të rikjeshim. Asnjë prej plumbave tanë nuk e zuri atë. Një aksion të ngjashëm kreun të qenësukës të përmet. Ushtarët Gjerman kishin vendosur pararmë dhe 10 fshatarë të pafajshëm. Pikërisht në çastin kur pritej vetëm Udri për të zbrazur armët, Yslymketa me një grup të vogël shokësh qillon me bërshiri automatiku dhe me granata në drejtim të nazistëve. Shumë prej tyre mbetën të vrarë. Por pas liroi 10 fshatarët që shpëtuan pa asnjë pasojë. Yslymketa ishte komandant batalionin brigat në tretë sulmues. Pas çlirimit u emërua komandanti gardës kombëtare dhe i repartit parë të kavalerisë. Në moshën 22 vjeçare mori gradën e koloneli. Në prill të vitit 1945, në kongresin e dytë të rinis antifashiste shqiptare, Yslymketa dekorohet me medalje të trimërisë dhe kujtimit. Dy muaj më vonë, në kongresin e rinis balkanike në Beograd, shfallet atentatori më i madh dhe më i ri i luftës së dytë botërore. U propozua nga rinia antifashiste për titullin e heroit kombëtar, e cila ju dha me dekretin numër 358 datë 7 korrit 1947. U dërgua për studime në shkollën e lartë të këmësorisë në Bashkinë Sovjetike. Në përfundim studimeve u rikthye sërish në detyra ushtarake. Shikoi vazhdimisht në shoqërinë e ambasadorit rus në Tiranë. Sigurisht që s'ishte i vetmi, sepse rusët ishin militantë të çmuar të idealeve. Ndoshta kjo ndikoi në eliminimin e tij. Meherët kishte guxuar të mbante qendrim kritik në konferencën e Tiranës në vitin 1956. Kishte mbështetur zërat kishin kundër mënyrës së qeverisjes dhe pakënaqësisë popullore. Ma 26 shkurt 1966 niset nga fusarza në drejtim të Tiranës. Shoferi i tij dëgjon një brëshiri automatiku pak para aksidenti. Makina u përplas me i shkëm. Yslymketa vdiq në spital në fusharzi. Helikopteri që duhet transporton të në Tiranë u vonua 4 orë. Para se të mbyllë të syt latë vetëm në porosi. Mos e dënoni shoferin tim, nuk ka faj për aksidenti. Funksionari lart i sigurimit, Mark Dodani, kohë më vonë ka rrëfyer se kishte marrë urdhër për eliminimin e Yslymketës. Varianti i parë ishte kur shkonte për ju e ti, pastaj u ndryshua plani. Pas vrasjes ti, familjes ju larguan miqtë e dikurshëm. Zbëheshin në vizita në ditën e 5 maj. Për Yslymketën nuk shkruhej dhe nuk flitej më. Shokët e tij me postë drejtuese u arrestuan dhe u dënuan si armiq të popullit. Motrën e Yslymketës e internuan te Pelem. Këto janë të mjaftueshme për të kuptuar arsyen e vdekjes së tij, për të kuptuar gjithashtu edhe fytyrën e atij regjimi shtypës. Faleminderit.